Ibrahim Rugova, lindi më 2 vjetor 1924, në fshatin Cërc, komuna e Istogut. Më 10 janar 1925, komunistët Jugoslav i apushkatuan të Atinukën dhe gjyshin në Rus Rugova, që kishte qenë luftëtar i njohur kundër qetave qetnike, që po deportoni në Kosovë gjatë luftës së dytë botërore. Ibrahim Rugova shkollën fillore e kreu në Istog, të mesmen e kreu në Pej, më 1967. Fakultetin filologjik, Dega Gjuhe Letërsi Shqipe e kreu në Prishtin. Gjatë vitit akademik 1976-1977, qëndroi në Paris, ku ndoqi interesimet e veta shkencore në studimin e letërsis me përqëndrim në teorinë letrare. Doktoroi në fushën e letërsis në Universitetin e Prishtinës më 1984. Në vitin 96, Dr. Rugova u zgjodh antar korespondent i Akademisë Arteve dhe Shkencave të Kosovës. Në fillim ishte redaktor në gazetën e studentëve Bota e Re dhe në revistën shkencore Dituria. Një kohë punoi edhe në revistën Fjala. Mandej për afro 2 dekada, Dr. Ibrahim Rugova veprimtarinë e vet shkencore e zhvilloi në Institutin Albanologjik si hulumtues i letërsisë. Një kohë ka qenë kryeredaktori revistës gjurmime albanologjike të këtij instituti. Me krijimtari letrare u mor që nga fillimi i viteve 60. Dr. Ibrahim Rugova më 1988 u zgjodh kryetari shoqatës së shkrimtarëve të Kosovës, që u bë bërthlam e fuqishme e lëvizjes shqiptare, e cila kundërshtoi sundimin komunist serb dhe jugoslav në Kosovë. Si intelektual me nam që jepte zë kësaj lëvizjeje intelektuale e politike, Dr. Ibrahim Rugova u zgjodh më 23 dhjetor 1989 nga themelimi kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, partisë së parë politike në Kosovë, që sfidoi drejt për drejt regjimin komunist në fuqi. LDK në udhëheqjen e Dr. Ibrahim Rugovës u bë shpejt forca politike prise në Kosovë, duke mbledhur shumicën e popullit rreth vetes. Në bashkëpunim me forcat e tjera politike shqiptare në Kosovë, si edhe me kuvendin e atërshëm të Kosovës, Dr. Rugova dhe LDK-ja përmbyllën kornizën ligjore për institucionalizimin e pavarësisë së Kosovës. Deklarata e pavarësisë 2 korrik 1990, shpallja e Kosovës Republikë dhe emiratimi i kushtetutës së saj 7 shtator 1990, referendumi popullor për pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës, mbajtur në fund të vitit 91, që e prelud për zgjedhjet e para shumëpartijake për kuvendin e Kosovës, mbajtur më 24 maj 1992. Dr. Ibrahim Rugova u zgjodh presidenti i Republikës së Kosovës. Dr. Rugova u rizgjodh presidenti i Republikës së Kosovës në zgjedhjet e mbajtura në mars të vitit 1998. Në udhëheqjen e Dr. Ibrahim Rugovës, LDK-ja fitoi shumicën e votave në zgjedhjet e para lokale të sponsorizuara ndërkombëtarisht në Kosovën e pas luftës në tetor të vitit 2000, si dhe në zgjedhjet e para nacionale në vitin 2001 dhe në zgjedhjet e dyta lokale në vitin 2002. LDK fitoi edhe zgjedhjet e fundit nacionale më 2004. Dr. Ibrahim Rugova u zgjodh presidenti i Kosovës në mars të vitit 2002 dhe u rizgjodh edhe në 2004. Dr. Ibrahim Rugova vdiq më 21 janar 2006 në Prishtinë dhe u varros në Bregun e Diellit, me nderimet më të mëdha të popullit të Kosovës. Në përvjetorin e vdekjes e Ibrahim Rugovës më 21 janar 2007, presidenti i Kosovës Dr. Fatmir Sejdiu dekoroi presidentin historik të Kosovës me urdhrin Heroi i Kosovës, titulli më i lartë në vendin tonë që u jepet figurave historike shqiptare dhe të Kosovës që kanë bërë vepra trimërie për lirin dhe pavarësin e Kosovës.